Kredi të buta për çdo çift dhe asnjë taks për 5 vitet e para për çdo të ri që kërkon të investojë në vendin e tij. Ishin disa nga detajet e programit të Kryedemokratit Sali Berisha për rikthimin e të rinjve në vend. Në tryezën me forumin rinor, Kryedemokrati pranoi se kostot aktuale bëjnë të pamundur jetesën e studentëve apo të moshave të reja. Credit will provide soft credits Ne do të ofrojmë kredi të to buta every couple for housing. për banesat. I know that today prices are so E high. di se çmimet sot janë shumë të larta They are a bent apple. dhe flats for duket you, sikur but they will apartamentet become janë molla e reality. ndaluar. Young man Çdo i or ri every emigrant apo çdo emigrant without discrimination do which të will come trajtohet and pa invest to Albania dallim will kushdo që have a do të 5-year vi të time investojë në with Shqipëri. no any tax. Nuk do të taksohet për 5 vjet. Për këtë fajsoi qeverinë Rama, ndërsa kërkoi që pas zgjedhjeve të 11 majit të cilësohet një e shkuar. A native arrogant, Edi a Rama congenital është një arrogant, arrogant i as you lindur, know, e ka is në gjak, problematic. është problematik, He is really problematic. është vërtet problematik. Should vote Duhet të votoj to pack him to the past. për ta lënë Edi Ramën në të kaluarën. Në tryezën rikthimin të rinj shqiptar përsëri dhe Berisha pranoi se po punohet për rikthimin e moshave të reja në vend. We will be very committed Ne do të jemi të angazhuar to a policy ndaj një politike which will bring back e cila do të kthej Albanian young people të rinjt shqiptar, wherever they are. Kudo që ndodhen. Premtoi dhe rihapjen e aplikacionit TikTok, duke cilësuar mbylljen e tij si një akt censure.